Olta Gixhari habit me deklaratën e saj, e dija këtë gjë para se të futesha, por nuk e them dot. Humbja në sfidën e rezistencës e ka demotivuar Olta Gixharin. Aktoria donte shumë të qëndronte deri në fund të lojës, por si pjesa më e madhe u skualifikuara. Së fundmi në një bisedë me Kristalien ajo u shpreh se pavarësisht dëshirës për të qëndruar deri në fund, e dinte se nuk do të fitonte. Kjo pasi sipas Oltës ajo asnjëherë nuk fiton. Pas kësaj situate ajo shprehur e bindur se edhe as këtë reality show nuk do ta fitoj. Atë thash që unë nuk fitoj asnjëherë asnjë loj dhe jam futur në një garë, një njeri që nuk fiton kur, është futur në një garë. Kam fituar disa gjëra, jam e fituar, do të fitoj e disa gjëra dhe do të iki pastaj. Se fitoj do të këtë reality show, nuk e fitoj unë, e dija që kur futa, varja se nuk e them do të, nuk fitoj, e di, e ndjej, është prehur Olta në një bisedë me Kristin.